Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur, ritakohemi live në News 24, nisim një rrugtim tjetër së bashku me një temë dy të ftuar që unë kam kënaqësinë të kem këtu për të ndarë me ju një pjesë të mirë të eksperiencës së tyre që lidhet me jetën që kanë bërë, po sigurisht që vazhdojnë të bëjnë, sepse për ta mosha është thjesht çështje numrash dhe shifrash, sepse jeta e tyre vazhdon të jetë po aq aktive dhe e mbushur plot. E në fakt, nëse ne referohemi edhe statistikave që na vinë në vendin tonë, një kategori e caktuar njerëzish, pra ai kufiri standard që është vendosur i daljes në pension, qoftë tek fermat ashtu dhe tek meshkujt, shihet si një ndalesë gjithçkaje që kanë bërë deri në atë moment. Kryesisht zonjat merren me punë të shtëpisë, me rritjen e nipërve apo mbesave, edhe burrat gjithashtu, ndoshta ndonjë kafe me mish, ndonjë lojë domino poshtë pallatit, kryesisht një moshë të caktuar njerëzish në këtë fazë të jetës këtë kanë si aktivitet. Sigurisht pa dashur t'i përfshim të gjithë, sepse ka edhe nga ata që mosha është thjesht çështje numrash, ashtu sikur se thash, dhe puna për ta nuk një mosh. Po ju prezantoj me zonjën Gonxhe Voja, e cila sot vjen këtu si piktore. Ju uroj mirëseardhjen, edhe pse në profesion mësuese për gjatë gjithë jetës dhe gjërat që bëni sot janë të shumta, nuk është thjesht piktura. Vërtet. I ftuari i radhës, kënaqësi gjithmonë ta kesh në studio, e njohim si ambientalist, por sigurisht që eksperiencat e tij të mëparshme janë të shumta. Zoti Sazan Guri, profesor doktor, mirëseardhët në studio. Do doja ta nisja me zonjën. Edhe ju do donit kështu, jam e bindur. Thuhet që ajo periudha e daljes në pension për njerëzit përgjithsisht nuk është në një moment kaq i bukur, edhe pse shpesh festohet si për të mbyllur një kapitull e për të nisur një kapitull të ri. Nuk di nëse ju e kujtoni momentin e daljes në pension edhe atë fazën kur ritmi juaj i përditshmërisë, vajtjes në punë etj. Nuk do të ishte më i njëjti. Nuk kam çfarë të kujtoj, sepse kam punuar gjatë gjithë kohës. Me më shumë se një punë, do me thënë, kështu që thjesht mbyllej njëra fillon te tjetra. Kishe kapur dhe reforma dhe merresha me punë të tjera. Kam marrë me rrobaqepsi, në shtëpi kam qepur dhe kur e përfundova rrobaqepsin, atëherë fillova pikturën. Do me thënë... Në çfarë moshe jemi këtu, kur ju keni nisur pikturën? 50-51 vjeç. 51 vjeç. Pavarësisht se është një pasion i juaj i lindur që në fëmijëri. Thjesht ushtyje dhe ushty. Kur isha fëmijë, patjetër në shkollë kisha pikturuar. A mund ta themi moshën tuaj sot? Po, 75 vjeç. I kam mbushur. Mashallah. Profesori u çudit. Do të thosh 68, 67, 65. Po mos më për kompliment. Po nuk e thash se do më amende për kompliment edhe jo, profesor, jo. Bravo qoftë. Profesor, ju jeni në kufi pensioni? Se mosha aty është? Sot një orë para se të vijë kjo juve, zonja ime më pyeti ku janë dokumentat që të bëjmë gati për pension, se në 10 orë mbush 65 dhe dalin pension. Por nuk dalin pension. Ju nuk dilni në pension. Do të thonë çështje formale kjo e pensionit, që dokumentacioni që merret gruaja. Po bravo, edhe absolutisht, e kam patur, por nuk e kam tani, e kam prekosh, edhe mbaj mend 10-15 vjet përpara kur një miku jon drejtor doli pension dhe u bë një festë e madhe që doli pensioni. Po, festohet përgjithsisht. Edhe gjithë inxhinierët geologë e festohet. Edhe mua aty më shkojnë mendje. Edhe mbata një fjalim krejt ndryshe nga gjitha. Ta gëzosh pensionin, mi që dole, kështu e tha, kjo thashun është fillimi i një jete të rejtësh. Ta më këtë emision që u bëni sot, po këtu e 15 vjetë përpara. Kjo s'është dalë në pension, por është që gjithë eksperjenca juaj që ke patur në këtë fushë, në gjeologji ishte fusha e tij, do të thotë që ta përkthesh duke punuar bile më shumë akoma, dhe në fakt ashtu është. Që energjia eksperienca që ke marrë gjithë jetën. Eksakt. S'mund të mbyllet aty domethënë. Ashtu është prap. Edhe po ta krahasojmë me pjesën që realisht dalin në pension, kolegët e mi dalin në pension 65-6 dhe kur i shef pas një viti, i shef shumë të rënë në shëndetin mental, ose në shëndetin e paraqitjes. Se ka munguar ai aktiviteti. Ka ndruar aktivitetin, ai aktiviteti i ngjeshur, i dëndur, me pjesëmarrje, që pyeteshe, që bëheshe, mund të ishe drejtor, mund të ishe një përgjegjës e tjera, dhe kur dalin në pension, pastaj ai shef aty në fillim duke parë se si loje domino, pastaj futet los i loj, pastaj gjithë ditën e kaloj shat domino e tjera. Kjo është shumë e dhimbshme. Dhe çam kujton këtu? Më kujtohet në Bruksel një ngjarje kur një mosh pensioni, por jo si ishte në pension. Ai pensioni ishte sigurisht, por e quante veten atë që ju po pyesni, që i thanë këta shqiptarë që ishte këta komunitarë, po ti çfarë bën ai? Punoj baqenë, po si baqeja jote? Është pallati thaj. Është fëmijë. Është komuniteti thaj, është fëmijëve thaj. Punojmë sot të takzojmë fëmijët. E kishte gjetur një punë për veten, po themi. Një tjetër rast është që ai dinte kitar, tamam si zonja e nderuar këtu, që ka lëmë shumë bukur Gonxhe, se të kujton gjithë madhe Gonxhe. Dhe
edhe trajnonte fëmijët në kitarë, bitë në kitarës, bënë kurse pa lek për fëmijët e shkallës në kitarë. Atëherë nuk mundet dot personat që janë të talentuar, se secili ka një talent vetë. Po, patjetër, nuk mund të kontribuojnë në një formë. Të kontribuojnë në një formë, faleminderit. Po, është çështje kulture kam përshtypjen, ë? Domethënë jashtë funksionon shumë dhe puna vullnetare dhe në fakt një kategori e caktuar njerëzish mbi këtë moshë që janë sigurisht të shëndetshëm edhe fizikisht dhe jo vetëm, angazhohen në punë vullnetare, shëtisin botën shumë prej tyre. Po ta thuash. Që 2 milion gjermanë, mua më ka frymëzuar kjo. Në ambasadë gjermane, kur më neshin vizat, edhe kam lexuar në revizë duke pritur për vizën 2003-2004, që kishin bërë në studio private, delin Gjermaninë, aprisin qa gjermanë, kështu, edhe lexova atje në 2 milion gjermanë vullnetar. Ishe Boris Baker, Beckenbauer, me 2 orë në ditë. Dhe një pjesë e madhe e këtyre ishin me 8 orë në ditë. Kjo është një frymëzim që unë e kam kapur këtë moment dhe unë vetë servir ose jap punë vullnetare në këtë prizëm. Mund ta kisha të fshehur unë, edhe në origjinë mund ta kem të gjë. Nuk them, se fakti që e vendosa dhe që atëherë 2005 e sot, unë kam nga 10% vullnetar, unë sot e kam, ta them? Po. Unë e kam 80% ditë vullnetar. Vërtet. Edhe i kënaqësi e papardhë. Se kupton dot njëri. Se kupton dot. Pse kupton dot? 80% po ai ditë. Paktën 50-50. Jo, 80%, jo jam mirë, po jam shumë mirë. Jo, absolutisht. Jo, jam shumë mirë, se 20% që s'dihet se si del ajo, del ndihmon Zoti që këtë 20% që unë kushtoj për vete, për të mbajtur një financë të time personale, që mos jemi ftyash, themi ne nga Beradi, ftyash do thotë servili i qeverisë, që ai sa të nxjerr lirinë ekonomike për të mbajtur lirinë e integritetit personal, më mjafton akoma. Po kam edhe gruan që punojmë edhe më del një kohë që e mbaj veten me atë energji që po pyes. Fal profesor të Zenja Gonxha, si është dita juaj? Do me thënë, ju punoni, apo e gjitha kjo është thjesht çështje pasioni për të marrë me diçka? Unë bëj jetë, sidomos masi ka 14 dhe ne kemi met pa shtëpi, dhe unë jam në Vasil Shanta, jo rastësisht atje, dhe se kam qenë në Alidem. Kështu që duke qenë dhe vetëm, kuptohet që të përmbushësh të gjitha detyrimet e familjes vogël që jam unë, dhe të gjitha që duhen, por këto i bëj me, kuptohet, me ditë të caktuara, dhe pjesa me madhe kohës time është të eci në këmbë, të dëgjoj muzikë, dhe të vishem sportiv, e se vras menjen se sa vjetë që jam, ta vesh të kuqen apo mos ta vesh, apo ta vesh të jo, unë nuk e vras menjen, truri im thot, çfarë të bën të ndihesh mirë, atë do vesh. Dhe pastaj pjesa tjetër, kur unë nuk pikturoj, mund të kalojnë 2 ditë 3, unë bëhem nervoze, duhet, sepse e kam grumbulluar informacionin tim, tematikën, çfarë do bëj, dhe më rrimeni aty derisa ta hedh në telajo. E kjo më jep kënaqësi, më man gjallë, sepse edhe të menduar, dhe lexoj shumë. Lexoj jashtëzakonisht shumë. Po janë edhe sekretet e të qenurit kaq në formë. Patjetër që po, në bashkëbësetimin. Ta plotësojmë që një moshe profesor, kolegu im, po moshë të thyer, 80 vjeç, në Amerikë, vetë vjen në Shqipëri, edhe ankohet shumë ke mjeku amerikan, më lëm kjo, më lëm ajo, 1 herë, 2 herë, 10 herë, 20 herë, ishte shumë, si quhen këta njerëz, afërsisht si gjysmanjaku që po duket se kështu. I thaj diçkeri, thaj doktori, i thaj read and walk it, lexo dhe eci, thaj. I se më kujtoj të dyja, profesoresha, që edhe eci, edhe lexon. Po leximi unë e përkthyej që nga ajo koha që ti mund merresh me tantel, normale për gratë që nuk bëjnë më tantella, apo që janë këto të zjaje, po edhe të laje, është një lloj pune. Pra, njeriu në moshën, prandaj nuk quhet të doli në pension, sepse bën një punë që i vlen vetes, marr mendjen gjallë, sepse mendja në kënaqësi kënaqësi pa parë. Jep kënaqësi jashtëzakonshme. Dhe ka një shprehje, mendjen use or lose, domethënë përdore ose humbe. Nuk e përdore, nuk bëre një pikturë. Atë ke përdor, ai tjetër ka një dorë tjetër, ai tjetër ka një gjë tjetër për të bërë. Ndihmo, dil vullnetar, bëj fondacion, ndihmo, bëj, e ke talentin brenda, e ke talentin, profesoresha, e kishe talentin mund të zbulohet edhe në e ke brenda, e ke, po vetëm se nuk do ta zgjosh ti. E ka çdo njeri e ka një talent të fshehur, e ka brenda, nuk do më nuk do. Talent që mund të mos jetë zhvelluar edhe në moshën 70 vjeçare?
për shembull unë talentin për histori e zbulova para 5 vjetësh. E kisha unë talentin, po e zbulova vonë. Me mbrojtjen e vlerave të kombit e zbulova vonë. Më vinte që nga qi, kështu që nga qi e kuptoja, ai sa kam thënë që do la ambientin do merrem me histori. Po e kam talent unë, shpjegimin historik e kam talent. Pra e zbulova vonë. Po ja që u zbulova, ja profesoresa, a filloi 51 vjeç me pikturë. Po. Ja, kjo është. Sot ju si quani veten, mësuese apo piktore? Domethënë kush nga të dyja kanë vizituar? Unë kam dha 27 vjetë mësim dhe kam dhënë në gjimnaz edhe në 8 vjeçare, por edhe kjo është po barës me atë, sepse kimin dhe biologjinë e kam dashuruar, profesionin tim si mësuese e kam dashuruar, kam kaluar mrekullimin nxënësit duke mos prekur një me dorë, një pak, ose me i tha një fjalë, që sot ato më respektojnë dhe më nderojnë, vazhdimisht jam shumë e kënaqur, por dhe piktura është një mrekulli për mua. Është një mrekulli, nuk kam se si. Unë dua që në atë kohë që unë do punoj, mbyllem në të vetën time atje dhe trurimi, sepse truri është një kompjuter, një server, ku i ka futur të gjitha brenda dhe i mban, dhe merr informacione vazhdimisht. Ato që nuk i duan dhe i sposton, po ato që i duan. Dhe të lexosh tash për, unë lexoj për artin e ri, domethënë fluid që quhet, që nuk ka shumë vjet, që është nga viti 2019, kështu 2018 ka filluar, dhe kam lexuar jashtëzakonisht shumë teknikat, bojrat që duhen përdorur. Do të thënë ju në proces të mësuarit ende. Nuk mbaron më aq. Do të thënë që akriliku puring, pse quhesh puring, dhe çfarë përdoreshin në teknika, ishte silikoni, vaj silikon, ku ta gjej, ku mos ta gjej, është një hollus tjetër. Kërko futu në për studim, në për këto galerit që kanë edhe studio dhe kështu të pregatisin të lajë dhe këto, por i shesin shumë shtrejt dhe të bjen investimi është shumë i madh, po janë të shtrenjta të bëhet drogë. Do ta marrësh, do lësh një gjë tjetër edhe atë që të duhet do ta blesh. Qëse më lejon ta plotësoj përsëri profesoreshëm. Energjia unë e kuptoj kështu që energjia, në fakt energjia nuk vdes ke njeriu. Jo, e vërtetë. Duket që nga zëri njeriu. Dhe energjia shuhet në minutat e fundit ose 2 ditë e fundit, një person që ka jetuar jetën, edhe ka një kënaqësi pa parë ai që më shumë ka dhënë se sa ka marrë. Edhe kjo energji që egoiste, që njerëzit më shumë marrin se sa japin, kjo në një mënyrë i bëjnë që të kenë probleme me veten. Domethënë i bëjnë që të ngushtohen, ndërsa kundra kur jep më shumë se çmerr, njeriu zgjerohet, dhe kjo do energji që ti e shkëmben, mund të vi momenti që shuhet tamam si qiriri. Po kjo është jetë e jetuar ti. Pra energjia nuk shuhet. Energjia nuk shuhet. Profesor, jam kurioze të di. Po, mund ta mbaroni fjalën. Jo, domethënë se shumë nga ata që ndoshta po na ndjekin në këto momente, mund të mendojnë se në Terezi e pas kanë këta se s'kan çfarë bëjnë dhe pikturojnë, dalin kërkon bojra, vishën bukur, ndërkohë që shumë zonja mund të kenë angazhimin e ditës të mbajnë niprit e mbesa, të çojnë në shkollë ti marrin, të bëjnë pazarin, të gatuajnë, të kujdesen për shtëpinë, se këto janë detyrat kuriozisht të gjyshave. Jo, të lutem, del koha për gjitha pra. Del koha. Domethënë se dëshirë, thjesht heq dorë nga ca gjëra dhe do të jesh të shërbesh brenda shtëpisë. Mua më tha djali që studion, jashtë më tha që ti tha nuk të kap dot ta. Domethënë, sepse pata një përplasje me ata të laknasit, që u zgjidhte ajo kështu, edhe thaj ke ai shumë thaj nuk të ndjek unë që jam djalë i ri thaj, nuk të ndjek dot se bën shumë statuse, bën këtë punë, nuk të ndjek nesër. Unë do të them që energjia nuk shuhet njerë. Energjia është si punë e Zeusit me zë, që ti e shpreh ke zëri jot, që kumbon, sepse zëri është forcë e brendshme e shpirtit. Pra, ti mund të rrudhesh pak, mund të krusesh pak, mund të kesh një pamje fizike, sigurisht mosha e bën saj. Por nuk di, kam drejt, atëherë nësa energjia është pa, prandaj thonë nuk vdes ai. Për shembull Konica kur përkthente në anglisht thoshte jo he died, po u shuajt. U shuajt është ajo që me të vërtetë si kandili fap u shuajt. Po do të thotë po si Einsteini më, që Einsteini në minutën e fundit lexonte akoma, edhe infermiera i thoshte ti çfarë bën ta pushojnë çikta e. Edhe mbylli librin edhe vdiq, tash ai do pushoj ai. Pra, sekondën e fundit pra e mbylli librin, edhe pushoi, domethënë do pushoj lart në qiell, tash do pushoj ai. Edhe mbylli librin dhe vdiq. Pra, shikoj sa kuptim ka leximi, punimi, piano, bie fjala ecja, vazhdo, piktura, ndihma, kontributi, vajja, këto. Janë ushqim. Unë kam thënë do vdes duke punuar. Ja, shikoni, ai njëta gjë. Sinqerisht, e di. Po, e kam thënë njerëzit, ja kam thënë. U dashuruam që në makinë.
Po, si makinë. E kuptova. Pa njohur, nuk e njeh. E di që është vjerë sot. Kështu kanë thënë, do vdes duke punuar, unë aty rënkohem, domethënë nuk e ndjej trupin mirë, atëherë çfarë bëj? Qetësohem, shtrihem, meditoj në ato momente dhe gjithë trupi mas një ore unë ngrihem në qetësim me plot energji. Edhe sot ashtu isha, edhe thash, do të prohem në 24. Jo më. Ja ku je, I puna vetës time. Tani shtriu një divan edhe aty kështu syve. Qetësohu, truri mos e ço as Ta plotësoj prapë? Po patjetër. Profesor pa marrë leje fare. Jo, më vjen, po patjetër zojnë edhe shumë e nderuar, sepse edhe një herë pra, kemi humbur në shumë, unë kur kam qenë një ri në Berat, i kam parasysh sot nenat e shokve, apo edhe gjyshen time, apo edhe nenën time, gra fisnike. Kanë humbur shumicat. Edhe me zisa gjenë. Edhe ndjeni kënaqësi pa parë që akoma zonja sot që ruajnë fisikrinë e shqiptarëve, që shqiptarët janë fisnikër, se kur bëni dasma shqiptarë 1300 dasmat e arbunorëve ose e pirotëve, janë dasma që ata i bëjnë sot mondane 1900 apo 2000, sa ne kemi bërë 1200-300 kur ishim pyë. Nese, dua të them që shosa zonja ka qenë shqiptarët deri para 30 vjetësh. Tani sikur po rallon, prandaj marr leje sepse më kujton atë brez fisnikësh. Çfarë do thoshë? Shoqet e mia, shoqet e mia. Edhe energjia, ke parti, ajo mund tjetë atë zëmë plak, fizika mosha ka bërë sajnë, po vetëm energjia pozitive që ka, vetë qeliza e fytyrës i shkëlqen. Reflektohet, po e vërtet. Reflektohet, pra nuk mund mos jetë i bukur më, po ka një kaftë të bukur, ka një lloj reflektimi nga brenda, se bukuria nuk është me pudra edhe me kremra, bëj sa dush ti kremra. Por amar, kur ti kur ti je i kënaqur me vetveten, ke bërë diçka, ke dhënë diçka, ke ndihmuar diçka. Ke një lloj vetvlerësimi, një vetvlerësim, pra, ke një motiv për jetën. Në këtë moshë kjo është shumë delikate, që të duket vetja ndoshta si i padobishëm shpeshherë dhe kërkon të angazhohesh për të treguar edhe të gjitha vlerat. Unë do t'i thoja grave në përgjithësi. Edhe ato që janë intelektuale, po që mbyllen dhe të bënë përshtypje që i shef kafeneve, unë kaloj në një rrugic, maroj punë dhe kthehem dhe i shoh po aty. Të njëjtat fytyra janë duke pirë kafe. Është interesant, jo njerë më ka ndodhur kjo. E dyta është sepse truri këtyre njerëzve, do me thanë këto e kanë mbyllur atë duke thënë që, tashi unë jam në këtë moshë, po si mu kam dhëndur, kam nuse, kam një pambesa, si do vishe mund, si do dalë mund. Ore, jeta është e jotja, fundit. Ato kanë jetën e tyre. Ti rregulloj jetën tënde, si e ndjen ti. Unë nuk më hyn kush në jetën time, në mënyrë absolute. E kam rregulluar vetë aty. Edhe në darkë është libri që lexoj, ose lexoj aty në celular, ose në një libër tashi që e mbarova për historinë, bëndë pjesë të fjalë për luftën që kanë bërë mirëditorët për të mbrojtur kristianizmin, që edhe më ngulitën dy gjëra. Ja se ma në men. Dhe me thënë, shkolla e parë unë ngritë në... Jo, nuk është ngritë në Topoj, ishte në Mirdit. Po. Në Kurbin, në 1600... Kurbina ishte mrapa, ishte ndërtuar. Në plan e shkollat e tjera, në stupë 1632. 1632, edhe, thotë, në mrapa kësaj, thotë, po në këtë vit, ngrijet në Kurbin, thotë, përsërin në plan. Edhe, më bëni përshtypje dhe një gjë që më ngeli këshu. Dhe kjo është e fundit. Në qërpikun e natës, fleheshtja. Më ka ngelur aty në vargjet, ato që kam lexuar kej, po sa e fort dhe e bukur kjo shprehja e tij. Shumë e bukur është. Dhe shumë e bukur është. Edhe duke plotësuar prapë, gjithmonë duke plotësuar, me që përmendi shkollën. Ora është 10, jo do i plotësojmë se s'bën, po. Edhe me që ra fjalë e shkollës, ne që çuditshme se si shqiptarët i mohojnë vlerat e tyre, që janë vlera shumë specifike të veçanta. Çfarë? Shkollën e përmendi profesoresha 1632, po ka edhe më të vjetër, që është Stubël 1580, po pas ka edhe më të vjetër, që që nga 1500 në shkollë, po pas ka edhe më të vjetër, që që nga Universiteti i Durrësit 1380, edhe i thoshte një djali i thoshte të jamës në Angli, shkuan në letër.
unë jam duke studiuar në Durrës, ku njerëzit janë shumë të qetë, shumë të pritshëm. Pastaj doli që nga shkollat e para, që nga 1200 kur tjerët ishin për shpella. Pra, shumë e rëndësishme është që ti në moshën tënde, me pikurinë tënde, e lexon librin, e kam lexuar. Ndryshe interpreton këtë moshë, ndryshe edhe pse të njëjtin informacion. Që lexuar librin Gjatar mikrobesh me këto që ndodhi sot vaksinat nga Louis Passi, i mora e lexova prapë. Krejt ndryshe. Pyetja ime e fundit është, do e festoni pensionin? Unë nuk e përsërish një. Ju jeni, po, a do ta festoni, a do bëni fest? Jo, mu ta bëj festën për qef, më them rinia e pleqërisë. Po, do ai thuaj kështu. Në fakt e kam menduar, do sekretin. Më thuaj, po. Po ta them, po me eci mirë me Covidin, në fjalë kuptimin që e situata e përgjithshme. Unë kam ditëlindjen e 11 dhjetor dhe mendoj të bëj 65 libra të botuara, 65 vjetori im, 50 vjetori i martesës, i njohjes me... Pas ka më shumë se se një motiv, më thënë arsye? Nusja është 60, pra do të zbes 65, 60, 50, 35 është djali në këtë kohë, 30 vjetë është djali tjetër, edhe do t'i mblet të të gjitha. Ja që e pas keni menduar, pra s'do ka luka ka shlet. Po aman si dita e parë e rinisë pleqërisë, jo si dita e fundit e punit, po dita e parë e një pune të pjekur. E thamë që në fillim, profesori nuk del në pension. Edhe qarë ndryshimi midis moshës tonë, tash dhe një të riu. Ndryshimi është kjo, që nëse një ri ka një energji të pashteshme, të madhe, të fortë, edhe tamam si në futboll, driblon ai dhe vjen aty vërdall në vend ai. Nësa mosha jondi, një pasti, unë kaloj 10 lojtarë, një pas të saktun, edhe kam provuar në një vend, që se si ata vini vërdall, unë një këshiri lash në ti. Ajo është e dura. Edhe kjo është pas i gjatë që vete 30 metro, dhe merë ai gol. Këtu vërdall, kjo e një riu. Pa që sa rëndësishme është energjia e moshës tonë. Është shumë e vërtet. Jemi në fund fare, vërtet shumë kënaqësi ta ndaja këtë bisedë me ju. Jam e bindur që të ftuarit ideal për të folur për moshën dhe për mos dalin asnjëherë në pension. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit. Faleminderit profesor. Kënaqësi gjithmonë. Ndahem nga studio, jemi nesër.